Ani do flasim pak për 7 receta dhe ide në fakt se si ju mund të humbisni peshë, jemi bërë edhe dietolog. Dhe do japim sigurisht disa informacione shumë të vlefshme që kemi lexuar dhe që besoj se do jenë efektive, do kemi besoj edhe të ftuar për dieta të tjera të shëndetshme, se në fakt ka shumë persona që kanë problem këtë pjesën e peshës. Kështu që nuk e di ti Visar nëse ke nevojë për të. Unë jam siç e shihni, më i hollë që mund të skeni ku e gjeni, prandaj edhe bëra shaka. Jam shkarur. Do flasim pak tani për qiqra të pjekura me kanell. Është në fakt pjekja e qiqrave derisa të bëhen krokante, por bën një mezë të lehtë dhe të shëndetshme. Në këtë variant, qiqrat lyhen me kanell për t'i bërë dhe për t'i dhënë atyre më tepër aromë, shije dhe vlera. Sa zgjat ky proces? Qiqrat që kanë në fakt shumë mira për të rënë peshë, janë edhe shumë të shëndetshme. Kalojmë tek një tjetër recetë që është hurma të mbushura me bajame. Hurmat e arabis të mbushura me bajame mund të kthehen edhe në një mezë të lehtë të ëmbël e shumë të shëndetshme. E në fakt, njerëzit gjizorë i këshillojnë shumë shpesh të marrin sneksa të shëndetshme dhe jo çokoladë. Edhe duke bërë këtë hurmën me bajame që edhe e ndjen atë ëmbëlsinë, por që edhe janë të lehta dhe që nuk të shëndoshin. Po mirë, se regjizori duhet jetë pak i shëndoshë, tregon edhe respekt, edhe imponohet kështu. Kur që ti tani se sa e mendojnë teleshikuesit se sa e shëndoshun. Mendojnë se ka filluar bastet, $10 basti, 200 kg 380. Nuk është aq mbi peshë, por që ne sigurisht duam të gjithë ne stafi të jemi fit, duke qenë se do japim këshillat e shëndetshme çdo ditë. Edhe do rrim një javë pa ngrënë, komplet si staf që të jemi fit. Kalojmë tek një tjetër recetë që është salc avokado. Je mjafton të shtypni avokado dhe të spërkasni me pak limon për të përfituar një salc fantastike në të cilën mund ta shoqëroni me pak bukë të thekur dhe domate. Në fakt kjo as nuk të shëndosh, përveç se avokado është shumë e mirë edhe për gjërat që ka, edhe për gjërat të tjera të që na bën mirë sigurisht. Kështu që janë vërtet sneksa, domethënë se sigurisht të lehta që mund ti përdorin ata që sigurisht kanë filluar një dietë dhe që nuk duan sigurisht ta tëprojnë me ushqime të tjera. Unë dakord jam me këtë pjesën, po jam kurioz se sa merr secila prej tyre për t'u përgatitur se njerëzit nuk merr shumë. Në mundësisht 10 minuta. Secila? Po. Oh, ja vlen, ja vlen. Kalojmë tek një tjetër këshill që është kos me fiq dhe mjalt. Një mezë lehtë e frymëzuar nga mesdhëu me kos fiq të thatë ose të freskët dhe mjalt sipër është fantastike për të qenë pra një dietë e shëndetshme, edhe e lehtë në fakt për gjithë ata që po mbajnë një dietë për fiq, të mos janë edhe si dhurata që mund t'ia çojnë djemt vajzave, ja super vlen, i bëni shumë përshtypje vajzave nëse i çoni 1 kg me fiq. Është fantastike, pastaj kosin me mjaltin takimin e dytë ose tretë, po te i pari siguroni që mirë, kalim tek një recetë tjetër që është moll me gjalp bajamesh dhe kanell. Një mezë lehtë plot shije dhe aromë, e cila do të mposht me njëherë ndjesitë e urisë ndërmjet vakteve kryesore. Shumë interesante. Kalim tek një recetë tjetër që është sallat me fruta të freskëta. Gjithmonë në fakt edhe kur jeni në punë, ju sugjerojmë sigurisht që të merrni një sallat frutash sepse janë shumë të shëndetshme plus që heqin edhe ato urinë tepër që nda ndodh vazhdimisht. Por duhet siguroheni që mos t'ia jepni kolegëve ose kolegëve për dingrën, se pastaj aty ikë dhe rendimenti i punës dhe sigurisht merrni edhe paralajmërime për përjashtimet qoftë larg. Po, e në fakt unë do i këshilloja gjithë ata që kanë nisur një dietë, mos të kenë ato dieta drastike që mos konsumojnë fare ushqim, të rrinë me orë të tëra pa ngrënë, sepse kjo nuk është e shëndetshme. Në fakt, përveç se ata nuk do ndihen mirë, do ndihen të lodhur, nuk do të mendojnë shëndetshëm, se sigurisht që ushqimi lidhet direkt me shëndetin mendor. Ju sugjerojmë që të hani edhe të konsumoni këto vaktet e lehta dhe këto sneksat e lehta që ne sapo përmendëm këtu, që janë shumë të lehta për t'u përgatitur, por që sigurisht ju shuajnë edhe ato urinë e tepërt, edhe nuk ju shëndoshin, madje ju bëjnë që të bjeni nga pesha. Kështu që prandaj ju sugjerojmë edhe ne, edhe mund të duken shumë të lehta në fakt për t'u përgatitur. Unë thotë, ta them drejtën, unë nuk jam dietolog dhe nuk kam studiuar për mjekësisë, për asnjë prej fushave që lidhet me dietat. Por diçka më ka bërë përshtypje që kur isha i vogël dhe nuk kam rritur ta kuptoj fjalën dietë që lidhet me fjalinë e të mos ngrënit bukë. Shumë të ha bukën, vjen të ha bukën, du të ha bukën, në shka problem. Dieta është shumë rëndësishme, nuk është dieta që ju mos konsumoni ushqim, të rini pa ngrënë mërë të tëra. Dieta është kur ju të gjitha ato sasit të mbaja që ju i hani me shumë dëshirë, ti minimizoni në sasia më të vogla dhe të hani pasaj çdo lloj ushqimi që ju pëlqen.
Por me sasi më të vogla, atëherë ju sigurisht mund të keni rezultate dhe mund të vini nga pesha duke e balancuar sigurisht edhe me aktivitet fizik, ushqime fizike, palestër, vrapë e të tjera. Por mirë do të ishte që edhe ju të na mirë kuptoni nëse ne për hatër të regjisorit nuk është se prekim shumë si tem 2 vite në vazhdim pjesën e ushqimit sepse pastaj do kemi probleme edhe me transmetimin. Pa, mund të ketë ndonjë shkëputje. Mirë, shkëputim për pas pak për një hapësirë të shkurtër publicitare këtë herë, deri kthehemi në pjesën tjetër të emisionit, që do flasim pak për rrjetet sociale dhe për 5 fotografi që nuk duhet t'i postoni në rrjetet sociale, kështu që ndiqeni me vëmendje. Tash disa prej fotografive i dini vetë të cilat janë, po. Themi pas pak.